Mazlum Baraliu, profesor universitar nga Prishtina, vlerëson se Kosova dhe Serbia po humbasin për shkak të ngecjes së negociatave dhe përgjegjësinë më të madhe se ka Bashkimi Evropian, i cili si sotdej udhëheqës një politikë të jashtme të pasuksesshme ndaj Ballkanit dhe veçanërisht drejt dialogut ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Baraliu thotë se që nga viti 2011 janë arritur mbi 39 marrëveshje dhe se dialogu është ndërprerje e mandatit të Albin Kurtit dhe Aleksandar Vučić. Prandaj janë përgjegjës jo vetëm këta përfaqësues politik, por ndoshta politika e jashtme e Bashkimit Evropian është më e përgjegjshme. Ne duhet të ndryshojmë qasjen dhe thelbin e politikës së gjerë të perëndimit të Bashkimit Evropian, veçanërisht ndaj Ballkanit, por edhe ndaj botës në përgjithësi, sepse kemi një konflikt në Europë, në Ukrainë, kemi një luftë në linjen e mesme dhe të mesme, dhe për këtë na duhet një politikë tjetër dhe një strategji tjetër, thot profesori. Ai beson se politika aktuale e BE-s është afatshkurtër dhe e pasuksesshme, si ndaj botës ashtu edhe ndaj Ballkanit, e veçanërisht ndaj dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, sepse siç vlerëson ai, nuk është as vendimtar dhe as i paanshëm. Prandaj nuk ka sukses dhe nuk do të ketë me siguri deri pas zgjedhjeve në Kosovë, dhe do të shohim se cila do të jetë qasja e re e zonjës Kaja Kallas dhe të tjerëve. Mendoj se ka shpresë dhe pastaj mund të presim ndryshime dhe përparime në dialog. Tamati me Mazlum Baraliu.